2 Kronikave, kapitulli 5. Kështu përfundua tërpuna që Salomoni kishte urdhëruar për shtëpinë e Zotit. Atëherë Salomoni solli tërë gjërat që Jati kishte shëntëruar, argjendin, arin dhe të gjitha veglat, dhe i futi në thesaret të shtëpisë së Perëndisë. Atëherë Salomoni mblodhi në Jeruzalem, pleqtë e Izraelit dhe të gjithë krerët e fiseve, princat e familjeve atërore të bijve të Izraelit, për ta çuar lart arkën e beslidhjes së Zotit nga qyteti Davidit, do me thënë nga Sioni. Tër burrat e Izraelit u mblodhën rreth mbretit për fesën që binte në muajin e 7. Kështu tër pleqtë e Izraelit erdhën dhe levitët morën arkën. Ata e çuan lart arkën, çadrën e mbledhjes dhe të gjitha përdorset e shenjta që ndodheshin në çadër. Këto gjëra i mbartën priftërinë dhe levitët. Mbreti Salomon dhe tër asambleja e Izraelit, e mbledhur rreth tij, u grumbulluan rreth arkës dhe flijuan një sasi kaq të madhe e dhensh dhe lopësh, që nuk mund të numëroheshin as të llogariteshin. Priftërinë e çuan pasaj arkën e beslidhjes së Zotit në vendin e vet, në shenjtërorën e tempullit, në vendin shumë të shenjtë, nën kratë e kerubinëve. Në fakt kerubinët i shtrinin kratë mbi vendin e arkës dhe mbulonin nga lart arkën dhe shufrat e saj. Shufrat ishin aq të gjata sa që skajet e tyre në arkë mund të shiheshin përballë vendit shumë të shenjtë, por nuk dukeshin nga jashtë. Ato kanë mbetur atje deri ditën e sotme. Në ark nuk kishte asgjë tjetër, veç dy pllakave që Mojsiu kishte vendosur në malin Horeb, kur Zoti lidhi një beslidhje me bijtë e Izraelit, kur këta kishin dalë nga Egjipti. Tani, ndërsa priftërinë dilin nga vendi i shenjtë, tër priftërinë të pranishëm në të vërtetë ishin shenjtëruar pa respektuar rendin e klasave, dhe tër levitët këngëtar, Asafi, Hemani, Jeduthuni, bijtë dhe vëllezërit e tyre, të veshur me li të bardhë, me cembale, harpa dhe qese në dorë, rrinin me këmbë në lindjet e altarit dhe bashkë me ta 120 priftërinë që u binin borive. Dhe kur trumbetarët dhe këngëtarët, si një njeri vetëm, bën të dëgjohet bashkarisht, zëri i tyre për të lëvduar dhe për të kremtuar Zotin, dhe ngritën zërin në tingullin e borive, të cembaleve dhe të veglave të tjera muzikore dhe lëvduan Zotin. Sepse është i mirë, sepse mirësia e tij vazhdon në përjetësi. Ndodhi që shtëpia e Zotit, u mbush me një re, dhe priftërinë nuk mundën të rrinin për të shërbyer për shkak të res, sepse lavdia e Zotit mbushte shtëpinë e Perëndisë.